Gjuajtja e gurëve, ku Ibrahimi alejhi selam gjujti gurë. Hedhim 7 guraleca një ditë, pastaj ditën tjetër 21, pastaj 21. Veprime që ndoshta me logjikën tonë, me mendjen tonë mund të jenë të pakuptimta, mund të jenë të paarsyeshme, po ne si besimtarë i bëjmë për të treguar se realisht shtylla dhe boshti esencial i kësaj feje është nënshtrimi, jo kontestimi. Ne e dimë se Allah din më së miri. Prandaj atij i përulemi, atij i nënshtrohemi. Po e kuptuam arsyen, po e kuptuam urtësinë, kjo na qetëson më tepër. Po kjo nuk është kusht për të vazhduar tutje në adhurimin tonë, në përkushtimin tonë ndaj Allahut të Madhëruar. Hudhim guraleca e plot bindje në Allahun xhelle ue ala se po e bëjmë veprimin e duhur. Hudhim guralecat e plot bindje në veten tonë se po e bëjmë atë që realisht duhet bërë. Dhe po e bëjmë si duhet për shkak se e ka bërë dikush që ka qenë shumë më i mençur se na. Shumë më i ngritur se na, Ibrahimi alayhis salam, e Muhamedi alayhis salam, e shumë e shumë të tjerë nga të mençurit, nga mendjedriturit e këtij ummeti që ishin para nesh e do të vijnë pas neve.